ka prekur thuaj se çdo sferë të jetës. Pos kësaj, pandemia COVID-19 po i vënë në përballje edhe vetë teoritë ekonomike. Pas mbylljes së bizneseve, shtetet u detyruan që ta shtrinë dorën në ekonomi duke financuar ato për humbjet që po pësojnë. E kjo, për një njohës të fushës, po bën që të rikthehet zbatimi i teorisë John Keynes mbi ndikimin e shtetit në ekonomi. Periudha e Keynesit po përsëritet pas 100 vjetë sakt në vitet në fillimin e vitit shekullit 21, i cili faktikisht pretendon që ndërhyrja shtetit është e domosdoshme. Ismaili thot se teoria keynesiane shkon nga një ekonomi apo sistemi majt. Keynesi më shumë është social, nuk është socialist, por është social kuptimin e ndihmës që duhet të ofrojë shteti për ekonominë. Edhe një ekonomist i vetvendosjes, subjektit në pushtet që ndaun 180 milion euro për asistencë ekonomike sociale, po sheh dorë më të shtrirë të qeverisë në ekonomi. Po shohim një rol shumë më aktiv dhe më ekspansionist në kuptimin e shpenzimeve përmes buxhetit dhe financave publike. Ne besojmë në ekonomi të tregut, natyrisht, po natyrisht besojmë se qeveria nuk duhet ta ketë rolin e spektatorit në ekonomi. Ja Kurti thot se pandemia e vuri në lajthitje teorinë e tregut të lirë. Po vinë në sipërfaqe shumë të meta të tregut të cilat është thonë që nuk ekzistojnë. Megjithatë, teoricianët gjithandej tentojnë të rrëvatën në mbizotrim gjatë gjithë kohës, duke mos i dhënë fund dialogut.